Jemi sot në zonën e Linzës dhe do ju prezantoj dy apartamente që janë aq të bukur sa të turbullojnë gjumin, të zgjojnë ëndra dhe të ndryshojnë mënyrën se si percepton jetën. E kam e gjithmend janë të jashtëzakonshëm. Përpara se të fillojmë prezantimin e apartamenteve kam një kërkesë të vogël. Të lutem shtyp butonin like të faqes tonë që të mësosh të rejat më të fundit nga industria imobiliare në Tiranë dhe Shqipëri dhe sidomos të shikosh pronat më të bukura që dalin në treg. Mund ta ndjekësh edhe në Instagram at Real Deal Properties dhe kanalin ton YouTube. Filloj me prezantimin se kam e shumë pasion dhe jam realisht i kënaqur që do i prezantoj këto dy apartamente. Parkimi për apartamentin është aty sipër, pra ti vjen me makinë dhe parkon si zotri, më pas zbret shkallët lehtësisht kur vjen i lodhur nga puna apo nga ndonjë aktivitet tjetër dhe bën një ecje të shkurtër përpara se të shkosh tek dera e shtëpisë. Fillojmë dhe hynë te dera e shtëpisë. Këtu sipër kemi një tend prej xhami, që kur bie shi ti të mos lagesh, pra vjen te dera e shtëpisë ti nuk e nevojë të lagesh, po heq edhe syzet. Më pas të pret kjo dera e bukur, që është derë për e vërtetë, jo ato dyert që i shtyn kështu me gisht, një derë që do një burr të vërtet për ta hapur. Dhe të pret një hapësirë madhe, e bardhë, shtëpia është lyer me të bardhë, ti ndaç lyer si të duash, po të pret një hapësirë madhe, lartësi prej penthouse. Apartamenti që flasim është në krye të godinës, është penthouse në qendër të vet ka lartësi, është i bërë me gips, ka sistem audio, sistem ndriçimi e kështu me radhë. Po ky salloni, dhe po shkoj deri në fund sallonit që ti të krijosh iden se sa është salloni. Ky është sallon për zotrinj. Në fakt nuk është vetëm për zotrinj, është sallon për pasunar, është sallon për ata që duan ekstravagancën, të jetojnë bukur, të duken pak, po në thelb fare të jetojnë për veten e vet. Është për njerëzit si mua. Unë kur kam hyrë në këtë apartament ka thënë, "Ky është për mua." Dikush e ka dizenjuar për mua pa e ditur. Dhe më than të drejtën kisha një gjysmë plani me marr me qera vet, gjithsesi është gjetur një klient që do ta marr, një klient i huaj. Çfarë më pëlqen nga ky sallon? Më pëlqen që ka shumë dritë. Shiko se sa detrata xhami ka. Dhe mbi të gjitha shikon mbi Tiranën. Kur del tek pamja që ka Tiranën, ke një ndjesi prej pushtuesi, konkuistadori. Më kujtohen këto filmat e Hollywoodit ku pas një aktiviteti intensiv, personazhi kryesor gjitet në kodrat e Hollywoodit ku janë dhe ato gërmat e mdhaja dhe shikon qytetin nga lart, i kënaqur me veten e vet dhe aktivitetin që ka kryer. Dikush mund të thojë që këto vetratat janë shumë, ose shftot apo ngrot në shtëpi, nuk është ashtu. Vetratat janë me triplex, pra me tre shtresa xhami, me alumin termik, me një sistem ngroje shtëpia që, po t'ja tregojmë pak më vonë, nuk do e besoni. Është sistem që ndron nga Daikin dhe është aq i fuqishëm, aq i madh sa del për një vilë të madhe, jo për një apartament si ky që s'e ka problem fare. Bëhet fjalë për ato sisteme kondicionimi që kondicionojnë çdo centimetër shtëpisë, jo si ato sistemet që kemi ne që ti del diku është ftohtë, diku ngrohtë, diku 25, diku 18 gradë. E gjithë shtëpia e kondicionuar në mënyrë perfekte. Ajo që ndërova unë ca kohë për para se të vendoste zotria për ta marrë këtë apartament ishte do vija nga puna i lodhur pas dite dhe këtë sallonin do ta mbaja vetëm për vete. Të tjerët do shkonin në dhomat e tyre. Pa ëndra ime nuk u realizua. Po e shpjegoj pjesën tjetër të shtëpisë, mbrapa atij murit është një kuzhinë e vogël, po nuk po shpenzojmë komente. Po e tregoj pjesën tjetër të shtëpisë. Kaloj tek pjesa e dhomave. Apartamenti është 3+1. Dhe dhomat nuk i ka shumë të mbaja, sepse arkitekti ka menduar që hapësirën t'ja japi salonit. Ka dy tualete, një ndërtohë është këtë tualeti, është tualet mëse pranushëm, ka edhe vask, dush, vask, lavaman, bide, vc, kështu me radhë, por nuk e doja fokusin të tualetet sot, e doja fokusin tek dhomat. Shiko këto dhomat, janë dhomat tipike të papafingos që vinë pak më të ulta në fund, po për çudinë vet t'i japin një farë kënaqësie. Mua më kujtojnë fëmirin. Kur je fëmijë do me jetu në papafingo, do një vend që vjen edhe ulet çatia, ndihesh kështu si i mbrojtur. Kjo është dhomë fëmijësh, edhe çfarë bën ti në mëngjes? Hap këtë dritaren ose derën. Sa është si dritare, si derë. Shkon nga gjelbërimi edhe merr pak ajër të pastër. Ja, duke kamera nuk e përcjell, po unë ndjej ajrin e pastër që vjen që jashtë. Edhe ca cicërima të vogla zojsh që të ndihmojnë të zgjohesh qetësisht, mos të zgjohesh me vrull, po të zgjohesh qetësisht. Ka edhe dy dhoma të tjera. Kjo këtej duhet një dhomë tjetër fëmijësh,
që është pak më e madhe nga e para, dhe sërisht ka të ndjesinë e Papafingos, ka më shumë dritë, sepse ka pamje sërisht edhe nga Tirana. Një derë fraksion dritare tjetër që shikon nga gjelbrimit, dimon të zgjohesh me dritë. E gjithë apartamenti, i gjithë kjo godinë shikon nga jugu dhe lindja pjesërisht dhe jugu dhe ti ke dritë gjithë ditën. Drita është shumë e rëndësishme, sidomos për ne mesdhetarët, që nuk jetojnë pa dritë. Kështu që nëse ke në plan të emigrosh në Angli ose Gjermani, mos e bëj, do të mungoj drita, e kam provuar unë, nuk ja vlen. Është më mirë në këtë vendin tonë me të meta, po me shumë dritë. Dhoma e fundit. Dhoma e fundit është dhoma e çiftit. Tani dhoma e çiftit duhet të jetë dhoma më e mirë shtëpi se s'ka kuptim. Dhe kjo është realisht një dhomë shumë e mirë, sepse është me përmasa optimale, imagjino që diku këtu duhet të jetë dollapi, dhe nga kjo ana këtej është krevati, burri ri këtej, grua ri andej, varet se ka çifti gjanë, po zakonisht burri ri nga dera, sepse që nga koha e shpellave në burrat mendojmë që mbrojmë hyrjen e shpellës, megjithëse ato kohë kanë kaluar prej mira vitesh, po instinkti jon prej burri na le gjithmonë nga dera. Dhe gruaja ka fatin të ri nga kjo dritarja. Shiko se sa fasade madhe është. Sërish shikon nga Tirana, ka shumë dritë, dhe t'jep një farë pozitiviteti, ti zgjohesh e shkon në puni i ngarkuar pozitivisht, dhe jo negativisht. Ne shqiptarët i mësuar të vuajmë, dhe zakonisht duam të shkojmë në mëngjes shumë të ngrysur, të stresuar, sikur çka kemi bërë. Nga nata do të zgjohesh i çlodhur, jo i lodhur. Dhe kjo është një shtëpi që të çlodh. Tek pjesa e sallonit, ndoshta nuk po shkova pak balkonin, kështu që po vemi vetëm një minutë të shkurtër te balkoni, po deri atje dua t'ju them që kjo shtëpi është dizenjuar me aq shumë detaje, sapo t'ja filloj unë detaje tani, kameramani do t'i mbaroj bateria e kamerës. Pronari ose ndërtuesi është natyrë detajisti, pra çdo gjë e ka menduar në detaje. Mbaj mend një bisedë që kemi bërë që nga tubacionet, edhe tek hekuri, tek linjat elektrike, hidrike, më the, të thash janë aq shumë detaje, sa nuk mund t'ja përcjell këtu përmes kameras, por është nga ato shtëpi që mund të bëjmë vetëm gjermanët. Vetëm gjermanët mund të parashikojnë kaq shumë detaje, se ne shqiptarët zakonisht e bëjmë shtëpinë me gur, vende një frëngji dhe kaq. Ky është shtëpi model gjerman. Nga kjo dera, për shembull, kalon në një rrugicë që të lejon të bësh një shtitje të vogël, bie fjala mbas ditës do të bësh një shtitje të vogël, jo të gjatë, po deshe të gjatë mund të ngjitesh malit dajtit, po bën një shtitje të shkurtër, ajrosesh, ndoshta ke një fëmijë të vogël që do të luajë, ndoshta ke prindër moshë të madhe që duan të shtynë atë karrosën e fëmijëve, pra mund të dalësh të ajrosesh pak nga apartamenti yt, si në këtë pjesë edhe në pjesën tjetër. Ka edhe pjesën e verandës. Saloni, që doja të rregoj për një minutë, jo se do ta përdorësh sepse këtu ka shumë hapësira sa ti s'ke nevojë të përdorësh gjë tjetër, po un jam i dashuruar me këtë shtëpi dhe dua të tregoj gjithçka. E ndjej pak dhe timen se siç u thash po ndroja që të vija vet këtu, po nuk u realizua ëndra. Shikoj edhe balkoni. Balkoni është aq sa duhet të jetë një balkon, diku tek 1 metër e gjysëm, po është mjaftueshëm për të parë Tiranën. Dhe Tirana jonë është duke u bërë një qytet i madh, metropoli vërtet. Unë shikoj prona për ditë dhe atë që mendoj me optimizëm të plotë është që ky qytet ja vlen të jetosh këtu. Nuk është vendi për të bërë një ftesë për ata që largohen nga Shqipëria, po do shfrytëzoj rastin. Mos ik nga Shqipëria, mos ik nga Tirana, se është duke u bërë një nga qytetet më të bukur dhe më optimist në Ballkan dhe në Europë. Nëse ke një apartament për të qitur në Tiranë dhe dëshiron që prona jote të reklamohet po kaq bukur sa reklamojmë ne këto prona, kontakto menjëherë me numrin tonë të telefonit 067-648-58-057 dhe ne do kujdesemi që prona jote të fotografohet profesionalisht, të përshkruhet në mënyrën sa më të pasur të mundshme, të shpërndahet e reklamohet në të gjitha mediat sociale, portalet, e-mail, post fizike e gjithçka tjetër ekziston në botën e marketingut në mënyrë që të zgjedhin për ty vetëm blerësit më të mirë të mundshëm. Këta blerës e din eksaktësisht se si është prona jote dhe negociojnë shumë pak. Ti do ta shesësh pronën tënde me çmimin që do ti dhe asnjë qindart më pak. Komuniko sot me ne dhe le të dalim së bashku në treg për të marrë maksimumin për ty dhe për pronën tënde.